Ore, tani do të më bësh mua të çaj gjykatë dhe unë gati jam. Po do më prishësh punë me Europën. Po mos më fut në sherr me Europën prap. Unë gati jam të bashkohem me ty. Po problemi është që po si ta bëjmë? Po mirë, ja, dakord. Hajde bashkohemi bashk, t'i gjejmë shtëpinë gjykatësit tua ti tani. Ne ja gjejmë shtëpinë. E po e kapëm ne të dy, bashkë me këtë tjetrin nga mbrapa, gjykatësi nuk ka më asnjë shans. Problemi është, kjo është demokracia. Demokracia është kjo. He po si? Kjo, nëse i hym kështu, pastaj duhet, po pastaj i bie që po kërkoni nga, po kërko, po mund, po mirë, mirë, o sa patate nxehta më kanë, po s'është, po më rregull, po ç'a them? Po ç'a them unë i shkreti? Unë di këtë, fuqia ime si kryeministër mbaron aty ku fillon fuqia e gjykatës. Mo më fut mua tani të shajmë gjykatat merrem me gjykatës, se pastaj i bie që në fund të fare, po ndetëm ne këtu duke u marrë me ata, do vinë na kapi të dyve pastaj.